Një shaka bëri. Shaka ishte. Shaka me jetën e tjetrit. Për mua ishte interesante shija se si një njeri pa përgjeshëm në rrjetet sociale sapo kupton që ajo që shkruan ka impakt negativ, bën një kthesë më një hershme. Problemi është kush rrie i ndjek të tërë këta njerëz. Apo zvrapojnë sa shkruajnë mikrofonin. Vrap ne, vrap ata, vrap ne, vrap ata. Flor, a thua do pësonë këta që vrapojnë nga piranjat? Unë di vetëm që vrapit bën mirë, po ne të shkretet, që i hypim bicikletës dhe ngilim të shtukile. Sepse ti nuk e dietologët e duhura. Piranjat tona kanë zbuluar në Kosovë aktivitetin e dy vajzave që pretendojnë që janë dietologë. Pavarësisht se janë pa diplomë, pa gjë, të bëjnë një test intolerance që... E nisë për test intolerance dhe delë një test ignorance. E ndikë. Ka shumë vite që testi intolerancës ushqimore është kthyer në një nga metodat më të përhapura të dietologëve. Ky test ndihmon në hartimin e dietave të detajuara, kryesisht për personat mbi peshë, por jo vetëm. Përmes testit të intolerancës ne kuptojmë kush nga këto ushqime ne nuk na i toleron organizmi. Tani në gjuhën mjekësore ky quhet test citotoksik dhe është metoda më e rëndësishme diagnostike në intolerancë ushqimore. Dhe kjo metodë bëhet vetëm në laboratorët mjekësor të specializuar. Mjeku Culhaj ishte fare i qartë. Ekzaminimet të tilla bëhen vetëm nga klinika apo laborator të specializuara. Por a janë vërtet të gjitha këto klinika të specializuara për të bërë testin e intolerancës ushqimore? Ja të shohim. Për këto vendosëm të shkojmë në një nga katër klinikat e intolerancës ushqimore në Prishtinë. Pasi më parë u sinjalizuam se stafi këtyre klinikave nuk kishte kompetencën e duhur. Por të lënë takimin e parë me dëtueset e kësaj klinike, Alma dhe Elisabeta, më përpara nisëm kontaktet në Instagram. Klinika është e vendosur në katin e parë të një pallati në qendër të Prishtinës. Bashkëpunëtoria jon pritet nga sekretarja. Ja, I know. E cila nis të shpjegoj menun dhe çmimet për secilin shërbim. Testa. Testi gjitha nga dhe testi në gjona, janë foduja, të janë dëgjitorit të pacientëve. Qmimin e kanë të njëjtë, 150 dekë është italiani, 150 dekë është gjermani. Dallimi mes tyre është se testi italian është fokusu ma shumë të ushqimet, testi gjerman është fokusu ma shumë të shëndetit. Duken vërtet kompetente këto zonja, të paktën nga sa thonë. Pasi është njohur me të gjitha informacionet e shpjeguara me shumë kompetencë nga sekretarja, bashkëpunëtoria jon pranon të bëj testin italian të intolerancës. 150 euro. Okej, shumë mirë. Po fatura? Edhe pse u pagua kjo shumë e konsiderueshme për testin, nuk u faturuam. Sekretarja u mjaftua me një letër me shkrim dore, e cila të paktën kishte vulën e biznesit. Se çfarë sqarimesh bëhen në këtë fletushk, se për çfarë i paguam këto lekë, vetëm zonjat e kësaj klinike mund ta shpjegojnë. Pas 14 ditësh, na mbërrit një mesazh nga zonja Alma, në cilësinë e mjekes së klinikës, që njofton bashkëpunëtoren ton për një konsultë dhe për tërheqjen e rezultateve të testit. Doktoresha Alma, po? Mjeka e sigurt. Ja të shohim. Pas konsultës tepër efikase, ka ardhur momenti që të takoj mjeken Alma, specialiste e intolerancës ushqimore. Dietën e kemi dërguar ja, dhe vendet ka dhjetën dhe dhjetën ushqimore. Se më fari, më të regon se sa herë në javë mund t'i konsumoj ushqime dhe pijet alkoholike nuk t'i tret organizmi janë me se më fari në kuq. Tani, në këtë rast, ajo që sugjerojt është të hiqni nga dieta llojet e mjellave që të bëjmë të. Skenari duke që është mësuar fjalë për fjalë nga doktoresha Alma. Jeni apo nuk jeni mjeke, zonja Alma? Ose doktoresha Alma, si duhet ju thërasim? Në Emi Lulla, gazetare nga emisioni Piranja, në ABC News Albania. Në fakt, në shpesh kemi ardhur për të pyetur dhe për të verifikuar pasi kemi marrë një denoncim në redaksin tonë, në lidhje me testin e intolerancës ushqimore. Ju e zonjë, bashkë me zonjën Elisabeta Inca, jeni mjeke? Jo, ne jemi, kemi atë licencë nga laboratori për të kryer analizat. Ja, shka, ju e jemi paraqitës mjeke, edhe te pacientët. Në zë ku prezentohë, ju thoni për shëndetje, janë mjeke Alma Patria. Ne, për, më thonë, si të themi, ne
ne nuk është se jemi... Do të thënë, o jo, si jemi e ke, ke mbaruar një universitet mjekësia? Atër, ka mbaruar për nutricion. Moj zonjë, e sigur që e doktoresh? Kush ke shkollat? Në atër, ka pa jo, pjesa e... Unë ka, në stekin se për profesor. A, mund ta kemi një... Të të vërdetojmë të shokin? Tjesh se kam dhe vete. Ne kemi një pajisje në të cilën ndohet vetëm skani i fies, po. Pra, ju e mirëni qime dhe adërgoni laboratorit. Pyetja ime është kjo, në dijenin time, test intolerancës bëhet në laborator, klinika. Ju vini një klinik këtu? Ne jemi, se di çfarë emri do t'i vësh. Nuk ka laborator të intolerancës as në Kosovë, as në Shqipëri, as në Maqedoni. Ju hartoni një dietë ushqimore pa të rezultatit? Po. Hartohet një plan ushqimor. Pyetja ime është këtu, dhe juve dhe zonja Elizabeta Inica, prezantoheni dhe paraqiteni si mjeke, dhe kjo është në një vëzhgim në internet ku keni vajtur në një kopësh për shembull. Dhe thuhet doktoresh Elizabeta Inica nga Tirana, mjeke Alma Patria. Dhe pyetja ime është, jeni apo jo mjeke? Tani, jemi në procedim që po e mbarojmë, por ajo e para është që jemi nutricioniste. Në pak minuta, ish doktoresha që tashmë nuk duket se është më doktoresh, na jep 4 versione të ndryshme në lidhje me specialitetin e saj. Më thëmë, po vazhdojmë edhe mjekësi, por që nuk është ma le temi një diplomë. Jeni që të dyja si bëjnë në mjekësi. Ndërsa për doktoreshën, doktoresha fletë vetë. Në shtetin e Kosovës, kjo klinika këtu, sepse ju keni edhe në Tiranë, është regjistruar si klinikë mjekësore, si është regjistruar? Sinqerisht nuk e di, se sërse jam marrë shumë me pjesën e kësaj gjëje. Po për mungesën e faturës, zonja Alma, keni diçka? Testi kushton 150 euro, apo jo. Ndërkohë, nuk lëshoni kupon datimor për këtë gjë. Po lëshoj. Nese, ajo mund t'i bënë se s'ka pasur sistemi. Kjo është me shkrindore emër mbi emri pacienti dhe total 150 euro me shkrindore. Dhe ne kemi këtë gjë. Lëshoni apo jo kupon të atimuar? Po, lëshojnë kupon. Po pacienti që ka ardhë, pëse nuk i kemi lëshuar? Tash mund të ke qënë që s'ka pasur sistemi. SHPK, pro djet, nuk të jam. Kjo nuk është klinik me mësarë. Tani... Qfarë është? Ti si intolerancës, a quhet ekzaminimi mjekësor? Nuk i di termat të them, për arsye se kjo është një lloj analize që bëhet, është bërë le të themi 2017. Domethënë, është diçka që është në përpunim. Në fakt, nuk është se pyetëm kot për Elizabeta Ilnicën. Në cilësinë e mjekes, ajo ka hartuar regjim ushqimor të një kopshti fëmijësh në qytetin e Pejës. Gjithashtu, në një kopsht privat këtu, thuhet menuja e është hartuar sipas udhëzimeve të doktor Elizabeta Ilnica. Të thua që jam doktoresh kur nuk jemi duket pak e rëndë. Dhe aq vetëm për shkak të shkollës dhe në kopër. Shiko. Ku bëj fjalë për fëmijë? Unë kam parë atë diplomën e saj, por që është mjekë. Po. Ka licencë në mjeku? Po, po, ka licencë. Do të thënë se më shkoj të urdhëroj mjeku. Juve rezultoni të jeni të regjistruar në. Kjo është një përgjegjësi shumë e madhe, pasi të hartosh një dietë jo profesionale do të thotë dëmtosh shëndetin e pacientit në fjalë, edhe të gjitha këto prandaj kërkojnë që të bëhen në institucione të specializuara. Atëherë unë ju këshilloj të gjithë pacientëve, kujdo që janë të interesuar për të bërë testin, të drejtohen drejt ambienteve mjekësore të licencuara të specializuara, pasi aty do gjenë një diagnozë dhe një interpretim shumë të sakt dhe cilësor në lidhje me ndjekjen e dietës ushqimore për përmirësimin e shëndetit të tij. Ne u interesuam pran odës së mjekëve në Kosovë, nëse zonjat Elizabeta Ilnica dhe Alma Patria ishin të regjistruara pran këtij institucioni. Nga kërkimi online rezulton se zonjat nuk janë pjesë e listës në odën e mjekëve.